Mikroskopiku Milton dihet që është shumë i vogël. A jeton në një orë tek cepi një shtëpie që ajo shtëpi përket një zonjushe me emrin Zonja Pastërtore. Asnjëri nuk e di që ai është aty, por përveç mikut të tij, Dokles, ku kalon gjithë kohën e tij duke fjetur gjumë para zjarrit të xhakut dhe sigurisht para jush. Një ditë mikroskopiku Milton po mendonte për pushimet. Më duhet një pushim nga rutina ime e përditshme, tha me vet ai. Do të ishte mirë të largohesha për pak kohë dhe të shoh botën. Miltoni shkoi për t'i treguar pushimet e tij mikroskopike Doklesit. Thjesht shikoje pak sa vende të bukura janë këto, tha ai. Kulla e bukur e Pizës, vazoja e varur me lule e Daburnun, ky vendi këtu, ups, ose diçka afër shtëpisë. E gjeta! Do bëjmë pushime kampingu. Është një fushë e bukur me lule ku është koha perfekte që të kalojmë aty pushimet. Miltoni u kthye direkte në orën e tij duke bërë gati gjërat. Ai mori një çadër të vogël kampingu, një çantë të vogël gjumi, rroba banjo me masën zero, aparat fotografik, një krem kundra djegjes dhe një bluzë të gjerme me mëngë të shkurtra. Më në fund Miltoni ishte gati të shkonte. E po mirë, po lëviz, i tha Doklesit. Shihemi pas disa ditësh. Dokles donte ta ndihmonte, por Miltoni ishte i vendosur në atë që do të bënte. Kjo ka për të qenë një lëvizje me këmbë në tokë për pushime, tha Miltoni. Do të bëj hiking në çdo cep të mundshëm. Më pak se një orë Miltoni kishte dalë nga oborri dhe kishte mbërritur tek fusha e luleve. Ai ishte shumë i lodhur, por ende nuk kishte bërë as gjysmën e rrugës. Sa mirë do t'ishte të kisha marrë Doklesin me vete, tha me vete Miltoni. Është shumë larg nga sa e mendoja. Mendoj se nuk është tepër vonë për të bërë autostop, tha ai me vete. Më në fund Miltoni mori dikë për transport, por për fat të keq mori një kërmill ku mbërriti në fushën e luleve shumë vonë. Miltoni hapi tendën dhe filloi të shijonte skarën e tij me një fasule të pjekur. Ishte e shijshme. Mëngjesin tjetër Miltoni u zgjua shumë herët dhe mezi priste lindjen e diellit duke hedhur hapi në dritën e fortë që ishte. Është koha për pak rreze, tha me vet ai. Nga ana tjetër e oborrit, Zonja Pastërtore ishte e shqetësuar për lulet e saj. Bëj mirë që të ju is pak lulet, i tha Zonja Pastërtore Doklesit. Ajo filloi të mbushte enën me ujë. Ndërkohë që Miltoni po merrte rreze, një hije e çuditshme i doli para fytyrës së tij. Më vonë në mbrëmje, Dokles po flinte gjumë nga veranda. Ai u habit kur pa që Miltoni kishte mbërritur shumë herët në shtëpi. Jam shumë i lumtur që u ktheva në shtëpi, tha Miltoni. Moti ishte i tmerrshëm. E çuditshme, tha me vete Dokles. Këtu ishte shumë kohë e mirë.